Ka ardhur momenti të pyesim Endritin. E kemi zonjën Vasilika? Ardit, zonja Vasilika e ka pritur ftesën tonë për në program me shumë buzëqeshje dhe lumturi. Dhe ne sot kemi kënaqësinë ta kemi këtu me ne. Zonja Vasilika. Mirë se vjen, si e, mirë. Urdhëro, urdhëro. Në fakt, po mendoja të rrugën e bukur të Shkodrës, duke ardhur qytetin, vjen në Tiranë, dhe një falënderimi mi shkon për City Taxi, sepse shoh në çdo mesazh që jepet, dhe e vërtet, është një kompani që meriton gjithë respektin dhe dashurin ton, mbi të gjitha për pastërtin, për sjelljen, për gjithë shka që ka kjo kompani, me shoferët e saj, fantastik, dhe të papërtuar gjithmonë. Kush të ka prur sot, më thuaj? Ty konë dy shoja, nuk e di... Për shëmbull? Kam një kunatë si i banë këta gjona... Për ten? Ta jo, kam tonat, po tjera kunë nuk më shkanë menja. Sa kunata ke? Një, motër burrit. A vetëm një kunatë ke? Motër në burrit, po. Kunatat? E kam të mirë. Qudi, se për kunatat... A jo, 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 jo. Kam 38 vjetë se jam në familjen e tyne, por nuk kam fjallë. Nuk shtë sështë ajo, nuk prapë thëmë, po... Ja ta shojmë kush është. E dija. Sa, vetëm atëm ka shku menja. Kunata po kudita? Kudita, kudita. Kështu e kena, se kunat nuk t'inglan bukur. Kudit, mesajin. Ilika, e ka menu prej kosh, më imponat, zemra jeme. Ka herë e ka menu me ta ba, me gjithë se kam harru me cikë. Unë që e kam atë mirë njohjen, që nuk gjej fjallë me a thanë, e kam për atë, jo që ka ba për mosu një a thash, por atë që ka ba Vasilika, ku dita jeme, zemra jeme, shpirti jeme, për nanën teme, atë që vazhdojnë me e ba për babën teme, e dashnin që mje kjo motër, kjo nanë, kjo vajzë, kjo mike, kjo dashni që ashtë për mu, ashtë fështirë me gjithë dhe këmë tjetër. Pra në i zemra jeme, njërë publike, edhe si surprisa, unë e di që ti ke pas shef më artë ardite. Me thonë drejten, ke pas shumë qef. E thash ku a vendi ma i bukur, e ku mund gjehet një ambient ma fantastik, se me të shprej dashnin, mirë njohjen. Nuk di, nuk gjehet fjallë me ta thonë. Ti, maj motër, je heroin, je super heroin. Falemers. A mund të thëmë diqka? Pa tjetër. Në familjen e këtyne kam ardhë po thuj se fmi. Pra kam martu 17 vjeqe. Por, sa më ka ne kjo ofër, dhe më thonë se ata për mu kanë kënë momente shumë shtira, se prej një venit tjetër, prej asho, po kjo më ka ne gjithë më në ofër. Dhe më thonë, jam mirë njohje ta një jetë, nuk e hupi, asë i herë. Pra, edhe Rozit e ka mirë pritur? Shumë, shumë, në momentet e fështira, dhe përmendimin tem, kur ke nevojmë në momentet e fështira, të nuk du të mi harru. Se kur je mirë, s'ke nevojmë për këndë. Êshtë e vërtet. Unë e kam pasë ma të lecë, unë kam kënë ma e pjekon. Unë jam të djetë ma malë se Vasilika. Qiko, mos flasim për vitet, që ato pastaj nuk të regohen. Mund të përqafosh kunatën tënde, forca. Shpjemo. Shpjemo.